Sigurisht që ne do të fokusohemi jo vetëm tek informacionin cilin përsollëm përmes këtij mbulimi në këto momente, do të ndalemi kryesisht edhe tek gjitha në fakt çfarë janë zhvilluar kohët e fundit sa i përket edhe një normalizimi të marrëdhënieve mes Kosovës edhe Serbisë. Sigurisht që kemi përcjell për gjatë gjithë kohës të gjitha lajmet sa i përket edhe ndërhyrjes së Bashkimit Evropian, por edhe të dërguarit special Lajçak sa i përket edhe normalizimit të kësaj çështje. Për këto dhe shumë detajet të tjera, edhe të stopimit kërkesës për shqyrtimin e liberalizimit të vizave për Kosovën, do të kemi mundësi të diskutojmë me zotin Bejsh Cufaj në përmjet komunikimit me Skype, ish ambasadori i Kosovës në Gjermani. Mirëmbrëma, zotit Cufaj. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Berlini. Zotit Cufaj, jam e bindur që edhe ju i keni ndjekur po me kaq interes gjitha zhvillimet sa i përket Kosovës edhe Serbisë, aq më tepër teksa në fakt keni drejtuar në mënyrë profesionale diplomacinë dhe përfaqësinë e Kosovës edhe në Gjermani. Aty ku edhe kjo e fundit në fakt ka propozuar një plan, po themi franco-gjerman sa i përket normalizimit. Si e keni parë ju takimin të shmë të ulur nga zoti Borrell mes Kurtit dhe Vučić sa i përket, po themi, patates së nxehtë në thonjza për çështjen e targave? Faleminderit për pyetjen dhe ftesën. Shikoni, problemi i targave është pak a shumë një problem teknik, është një problem i cili ka shpërfaq atë që do ta quaja pafuqin e ndërmjetësuesve ndërkombëtar që çështje të caktuara teknike përmes procesit të dialogut i cili tash 10 vite zgjat mes Prishtinës dhe Beogradit të mos ngjoj implementimi edhe i këtij aspekti shikuar nga këndi ynë ose të jemi edhe më preciz nga këndi i Kosovës. Për shikuesit tuaj, ndoshta do të ishte me rëndësi që të reflektojmë nga prapa dhe shohim që në proceset politike në Kosovë tashmë kanë rënë dy qeveri, pikrisht për çështje të tilla. Njëherë kishim qeverinë e koalicionit të madh më në krye me zotin Isa Mustafa dhe ishte çështja e famshme e demarkacionit, përkatësisht e markimit të kufirit me malin e zi që rëzoj atë qeveri. Pastaj kishim qeverinë e zotit Haradina edhe taksën tashmë të famshme, e cila po ashtu rëzoj një qeveri. Dhe në mënyrë paradoksale, tani jemi në një situatë kur targa si e tilë, ka sjellë vështirësi të theksuara në qeverisjen aktuale në Kosovë me në krye me zotin Kurti. Për dallim nga situata me zotin Mustafa dhe zotin Haradinaj, si që thate dhe ju, në mënyrë të sakt tek qeveria dhe qeverisja aktuale, kujtoj që kemi një levizje dhe ajo levizje quhet plani, që tash njëhet si plani franco-gjerman, por unë do të quaja më shumë një plan transatlantik, një plan prapa të cilit fuqishëm që ndrojnë edhe Bashkimi Evropian, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pa pritmas futet një aspekt teknik, një çështje goxha teknike, cila natyrisht që ka edhe prapa vi të theksuar politike, dhe në një forma si, tjetër si shkakton atë që ju edhe ju e quani ngërsh, do më thonë, politik, dhe kjo pa dyshim që sjell vështirësi. Situata në të cilin Kosova momentalisht është pas dështimit, si që thatë edhe ju, të bisedimeve të para 28 orëve në Bruxelles, mes zotit Borrell dhe Lajçak, kashi presidentit Vučić dhe kryeministrit ton Kurti, faktikisht na ka sjell në një situatë kur Kosova është në defanzim. Dhe kjo defanziv kujtoj që nuk i bën mirë Kosovës sepse ka shkaktuar një kundër ofanziv të paparë në Kosovë nga segmentet të caktuara politike dhe mediale, ku për herë të parë shohim, domethënë, haptazi qof në rrjetet sociale ashtu edhe në media të caktuara të afërta me qeverinë, një frymë bukur anti-europiane.
të njëjtën situatë e kishim Op, para dakord, atëherë, disa zotit javësh, Cubaj, e sqarojmë pak. edhe me vërsuljet kundër ambasadorit amerikan në Beograd, zotit Hill, dhe në diskursin politik të kombit shqiptar, në përgjithësi dhe Kosovës në veçanti, deri më tash nuk kemi pas dhe nuk kemi has në diçka të tillë, që të kemi një frym kaq të shtuar, qoftë anti-amerikane, qoftë anti-europiane. A është pa shkak, zoti Cufaj, atëherë, ju bët një pasqyrim të detajuar të gjithë situatës tani. Thatë se çështja e targave më së shumti është një problem teknik i cili, nëse duket, ne prapavi politike. Po, dhe prapavi politike. Dhe kur themi prapavi politike, në fakt, qëndrimet e zotit Borrell, të Lajçak, të dërguarit posaçëm, edhe gjithë çfarë është zhvilluar deri më tani, fakti që nuk është futur tashmë kërkesa e Kosovës për shqyrtim sa i përket liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës në Bashkimin Evropian, por është postuar me pretendime nga më të ndryshmet për ta rishikuar në janar të në 1 janar të vitit 2024. Të gjitha këto, po themi veprime teknike, politike edhe nga përfaqësitë ndërkombëtare, a bëjnë që ne të nuk kuptojmë që këtu ka një dashakesi në thonjza, po themi edhe nga ana e ndërkombëtarëve. Pra, a janë të sinqertë edhe ndërkombëtarët teksa japin kështu propozimet e tyre transatlantike, e quajtë të tyre atë franko-gjerman, apo dhe shumë detaje tjera? Ma thuani ju cila është alternativa. Atëherë, Ma thuani ju në historinë më të re të kombit shqiptar. Ti tregosh dikujt, zotit Cufaj, që është gabim, edhe pse është ndërkombëtar, kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht që duhet të ulim kokën edhe të jemi të nënshtruar. Pra në kuptimin e të drejtës, pavarësisht se tani teknikisht unë nuk po e sqaroj, është më tepër ku flasim edhe për diplomacinë, ju e njihni më së shumti edhe keni ekspertizë më të madhe në aspektin diplomatik se si interpretohen veprime apo ngjarje të caktuara. Shikoni, është justifikoj dhe natyrisht është shumë e rëndësishme tërë ajo që ju e thoni, do më thënë, edhe argumentimi juaj qëndron, që ne nuk guxojmë, do më thënë, të jemi kokë ulur, përkatësisht të nënshtruhemi, por ne nëse kthejmë kokën prapa dhe shohim historinë e kombit shqiptar, vim të një përfundim më tepër se logjik. Shqiptarët si komb në përgjithësi dhe sidomos dosja që quhet Kosovë, është thjesht e pa imagjinueshme pa segmentin e saj kryesor dhe ai segment quhet aleatet tanë veri jo Atlantik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian. Çdo gjë që kemi arritur si komb, qofë në Shqipëri, qofë në Kosovë, qofë në Macedoni të Veriut, ne e kemi arritur krah për krah me aleatet tanë. Është thjesht e pa imagjinueshme të tolerohet diskursi anti-perëndimor, anti-Amerik, anti-Bashkim Evropian, qoftë në Prishtinë, po edhe në Tiranë apo Shkupë, sepse edhe në Tiranë ky diskurs haset i rrallë. Në sy të mi janë të pajustifikueshme personifikimet dhe sulmet ad hominem mbi përfaqësues të këtyre shteteve, ose kashik përfaqësuesve të këtyre shteteve. Shikoni, Josep Borrell është superministri, është ministri i punëve të jashtme i Bashkimit Evropian. Për çdo hap që ai ndërmerr, i informon dhe koordinohet me kolegët anëtar të Bashkimit Evropian. Njëjtë është situata edhe me të themi ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë apo në Beograd apo Gjetiu. Ajo që dua të them është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Shqiptarët si komb janë të përcaktuar që të ecin krah për krah me perëndimin dhe nuk flas për nënshtrim, por flas për bashkëpunim. Është thjesht e pa imagjinueshme që pala shqiptare e Kosovës në këtë rast
të shihet si fajtore për mos levizje para të procesit në fjallë, sidomos në këtë qast, kur vërtet ekziston një materie, ekziston një prov, ekziston një plan, i cili Kosovën do të leviz nga status quo. A mos e arroni edhe një element tepër të rëndësishëm, që nga njerë me duket që qoftë në Prishtinë, por me se flasë për ju në Tiranë, edhe në Tiranë harrohet shumë shpesh. Ne kemi atë nga njëherë mendje lehtësin që të shohim vetëm gjërat që na rrethojnë, por jo edhe kontekstin me të gjërë geostrategjik. Ne jetojmë në kohë të trazuara. Vendi nga ku ju flas sonte është vetëm 500 kilometra larg nga vija e parë e frontit. Ne kemi në luftë në Europën lindore. Ajo që dua të them është Aleancës Veriatlantike, NATO-s, Bashkimit Evropian, i ngutet si asnjëherë më parë, me dekada e dekada të tëra, që Moskës t'i dërgohet një sinjal i qartë që Amerika dhe Europa janë në Ballkanin Perëndimor. Do të ishte tragedi për kombin shqiptar, për elitat politike, qoftë në Prishtinë, ashtu edhe në Tiranë dhe Shkup, që të mos e kuptojnë këtë momentum ka së të rëndësishëm. Prandaj e shoh si shumë të rrezikshëm anti-amerikanizmin dhe anti-europeizmin i cili proklamohet në qarqet e caktuara, qoftë opozitare, po edhe të pozitës, ose që të jemi edhe me i qartë, për nevoja të brendshme politike, qoftë në Prishtinë, por edhe në Tiranë, nëse doni, nuk luhet me alianca, nuk bëhet shaka me alianca, me të cilat do më thënë identifikohemi tash. Gjithsesi, zoti Kurti, pavarësisht të insistimit të ti, ka pranuar edhe sugjerimet, edhe ultimatumet apo këshillat e aleancave, i ka shtyrë kështu futje në fuqi qoftë edhe të reciprocitetit të targave, u ka bërë thirrje pikërisht drejtuese, po themi, zyrtarve serb të këtë pozicionet të tyre. Ne jemi në situatën aktuale derisa ne flasim në Bruxelles, është duke u diskutuar çështja mes dy krye negociatorëve nga Prishtina dhe nga Beogradi, të dërguarve të kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić. Unë jam optimist që do arrihet një marrëveshje për targat, por ajo që më bezdis paksa, që të mos jem edhe më decisiv dhe të them më frikson paksa, është nëse ne kemi humbur aq shumë sa të humbin edhe besimin dhe kredibilitetin ka shi partnerve tanë. Anë kjo është shumë e rëndësishme dhe para se gjithash, ne do ishim shumë naiv nëse fillojmë të bëm ndarje dhe të shohim se si Amerikanët janë me ne, kurse Europianët janë kundër nesh. A më dhenë janë prap ato klishet klasike shqiptare që i kemi, do më dhenë, për fat të keqë, qoftë ke pozita, qoftë ke opozita, por e përsëris edhe njerë, gjithmonë me pretekstin për nevojat të brendshme politike, klishet që do më thënë Amerika kur na duhet është e mirë për ne, kur s'na duhet është e keqë dhe via versus edhe me njëti vokabular politik përdoret edhe për Evropën, qoftë në Prishtinë nga njerë dhe tek ju në Tiranë, për fat të keqë. Zoti Cufaj, me sa duke zhvillimet nuk do të mbeten me kaq. Sigurisht do të na duhet ta rikthejmë vëmendjen herë pas here në biseda e komunikimeve së bashku për të parë se deri ku do të na çojë kjo situatë, nëse Kosova do duhet të bëjë hapa pasë ta nisi nga e para çështjen edhe të dialogut me Serbisë apo jo, ndaj pikërisht kjo që thoni ju fare për fund, domethënë është shumë e rëndësishme. Ne jemi në një situatë kur presioni vetëm sa do shtohet, sepse duhet dërguar sinjale të qarta drejt Moskës që Ballkani do rehatohet dhe në kontekstin e mirëfill të fjalës mos harroni që në historinë e Bashkimit Evropian për herë të parë nxjet që tërë shefat e shteteve të anëtare të BE-s shkojnë në një vend kandidat dhe mbajnë një summit dhe kjo do ngjajë me datën 6 dhjetor në Tiranë. Sigurisht e unë shpresoj që ta kemi sërish kënaqësinë e komunikimit së bashku. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për gjithë çfarë diskutuam edhe në këtë mbrëmje. Punë të mbarë në vazhdim. Përshëndetje nga